Një avion i United Airlines humbi një nga rrotat kryesore të pajisjes së uljes, të hënën, ndërsa po ngrihej në fluturim nga Los Angelesi dhe më pas u uli sigurt në Denver. Ta kompania aerore nuk ka pasur të lënduar në tokë apo në bordin e fluturimit 101, ta United Airlines në një deklaratë përshtyp. Rrota është gjetur dhe ne po hetojmë se çfarë shkaktoi këtë incident, thuhej më tej në deklaratë. Avioni kishte në bord 174 pasagjerë dhe 7 antarë të ekuipazhit. Ky është incidenti i fundit me një avion të tillë në një seri të gjatë të tyre. Më 7 mars, një avion i kësaj kompanie humbi një gom në ajër pas ngritjes në San Francisco. Rrota e shkëputur ra mbi një makinë, një parking të punonjësve të aeroportit. Askush fatmirësisht nuk u lëndua.